Edmond Hajnasto flet për herë të parë për hetimet e rrugës Tiranë-Elbasan. Duke shprehur gatishmërinë që të hetohet për punën e tij në krye të transporteve, Hajnasto theksoi se drejtimi i këtij digasteri ka qenë politik. S'më shqetësojnë fare as hetimet, as verifikimet. Unë kam bërë drejtimin politik të ministrisë. Gjithkush është i lirë të shkojë të verifikojë. Gjithë veprimtaria ime është bërë mbi bazën e dokumentave që janë atje, verifikohen, unë jam i gatshëm. Megjithatë, ish-ministri i transporteve paralajmëroi se nuk do të pranojë goditje politike për këtë çështje. Koha e drejtësisë popullore kur ngriheshin thashë themnaja dhe njerëzit goditeshin qoftë moralisht, qoftë fizikisht, ka përfunduar bashkë me sistemin e kaluar. Unë jam këtu, do jem këtu. Nëse kjo do të degenerojë në goditje politike, unë do të përgjigjem politikisht shumë rrept. Po përse mori pjesë në seancën gjyqësore të ish-vartësit të tij në Elbasan Dashamir Xhika, Edmond Hajnasto ka këtë përgjigje. Besoj se çdo qytetar i lirë është i lirë të shkojë dhe të ndjekë një çështje gjyqësore, apo jo? Ka ndonjë problem, mendoni ju?